Por e shkelet e drejta për të shkuar. Vion diskutimi edhe në publicitet, kam në studio zotin Shënsi Prenqi, ndërsa në lidhje të drejtë për drejtë avokatin Ermal Hamataj. Diskutuam edhe në pjesën e parë. Zoti Hamataj, ju ndërprem argumentin për shkak të publicitetit. Pra pyetja ishte se çfarë do të vendoset të shtunën, pra do të ketë një vendim të shtunën për zotin Berisha apo një tjetër shtyrje. Ju thatë që në respektim të afateve do të ketë patjetër një vendim dhe ky do të jetë arrest në shtëpi. Po, te kjo nuk është se kam ndonjë pritshmëri ndryshe. Vetëm ajo gjë që po diskutoja ishte pjesa që gjykata a mund të kufizojë zotin Berisha në komunikim, po, në rrjetet sociale. E liqme do ishte edhe sikur gjykata ta merrte këtë vendim, sepse mënyrën se si ekzekutohet arresti i shtëpisë apo masat që duhet merren në arrest shtëpie është e drejtë e gjykatës për t'i vendosur. Ka një parashikim ligjor, një kufizim të drejtë për drejtë? Po, ka një parashikim të drejtë për drejtë që i lihet gjykatës gjithmonë pjesa e vendimarrjes dhe e konsideron ose jo gjykata të arsyeshme për ta aplikuar apo jo. Por do ishte e liqme, por po thoja që nuk do ishte e moralshme. Nuk do ishte e moralshme për aq kohë sa e dim që të paktën zoti Berisha me plus minuset e tij, me faktin që ka 30 vjet politike etj., duket sikur është zëri i vetëm opozitar. Dhe e thënë në këtë forum do ishte, po themi, ta vrasësh pak lirinë e fjalës dhe të bërit opozitë në Shqipëri, në qoftë se me një vendim gjykate do i mbyllësh gojën liderit të Partisë Demokratike, a quheni si doni apo të djathtëve, por në fund të gjës është një person i cili ka bërë politikë këto 30 vite dhe nuk do ishte e moralshme. Pastaj te pjesa që a ka parashikim ligjor për ta marrë këtë vendim apo jo, po, ka parashikim ligjor. Për një arsye të thjeshtë, se në 1937 në pikën 2 mos gaboj, i ia jep të drejtën e përcaktimit të mënyrës dhe formës se si ekzekutohet arresti i shtëpisë, ia jep pikërisht gjykatës. Por nga ana tjetër, kam përshtypjen se gjykata, qofse do ndikohet, do ta marrë këtë mas karshi zotit Berisha thjesht dhe vetëm ndër të tjera dhe për faktin se rrjetet sociale të zotit Berisha janë përdorur nga ai vetë për ta atakuar në mënyrë të vazhdueshme qoftë SPAK-un, qoftë edhe GKO-n. Dhe do dukej me sens nga ana juridike, por vazhdoj të qëndroj mendimi që nga ana morale nuk përbën fare sens karshi zotit Berisha. Dhe e fundit, duhet kuptojnë ata që dëgjojnë një gjë. Arresti në shtëpi është kuazi arrest me burg. Pra thjesht dhe vetëm ndryshon çatia. Do jesh te çatia e sallonit tënd apo do jesh te çatia 313? Po nuk është ndryshim i vogël. Ky është ndryshim shumë i vogël. Sepse arresti i shtëpisë të kufizon për mënyrën se si jeton dhe aktivitetin e zotit Berisha, po, ndërsa kërkohet të drejtë. Zoti Prenqi, a do ta respektoj zoti Berisha arrestin në shtëpi? Unë kam një mendim ndryshe nga avokati, mendoj që gjykata GKO-ja nuk do ta çojë Berishën në arrest shtëpie, pavarësisht se është marrë leja në parlament, mendoj që gjykata do të gjykojë me gjakftotësi në përdorimin e të drejtës që ka bazuar në nenin 273.2 të kodit procedurës. Sepse në aspektin e masës së sigurisë, nëse do të arrujmë edhe me policë dhe duke jetë që drejtën e komunikimit, shpenzimet operacionale jënë më të shumë të tek Berisha së sa në burg. Pra në arrest shtëpi janë më të mëdha, sepse në arrest në shtëpi duhet që është jo më pak se dy policë në turën, tre turna. Një tok. Urdhëro? Një tok shoqërimi. Një tok shoqërimi. Të lutem, jo më pak se dy policë tash. Në turn. Se mund të përdoren alternativa 3, 4, 5. 6 në ditë. Minimalisht duhen 6 në ditë dhe 2 që bëjnë realizojnë pushimet. Duhen 8 në ditë minimalisht. Pra kostoja e mbikëqyrjes që një personi me masë sigurie në arrest në shtëpi është më e madhe se një personi në arrest në burg, se një policë në dhomat e paraburgimit apo në këmpet e vujtjes së dënimit mund të shërbejë për 20-30 të burgosur. Kurse në shtëpi, aty ku ka qarkullim njerëzish, normalisht që do kesh jo më pak se dy policë në turr. Në këtë pikpamje kosta jo operacionale për të burgosurin Berisha në arrest shtëpie është më e madhe se sa një burgosur që është kryetari një grupi kriminal të strukturuar, trafik ndërkombëtar, droge apo vrasës. Në këtë aspekt, gjykata duhet mendohet mirë dhe nuk duhet që
ta martirizoj Berishën në Thonjza, në kuptimin për ta kthyer nesër në një lokomotiv të tërheqjes së opinionit publik opozitar. Në aspektin tjetër, po Berisha vet ka interes që ta fusin në arrest shtëpie. Duke futur dhe duke izoluar liderin e opozitës, sot pjesës më të madhe të opozitës, ish kryeministë dhe ish president, Berisha nga një person i braktisur nga ndërkombëtarët dhe nga partnerët e tij, kryetarët e partive opozitare në Kosovë apo në Maqedoni apo diku tjetër apo republikanët amerikan, Berishën do të vinë ta shikojnë të izoluar. Patjetër që do vinë, do ta faktorizojnë më shumë. Pra, gjykata dashje pa dashje, atëherë do të thuhet që GKKO-ja, SPAK-u ishin në dispozicion të qeverisë, sepse luajtën lojën e atyre që vërtet duan të kthejnë Berishën faktor determinant të udhëheqjes së gjithë opozitës. Dhe martirizimi i Berishës në arrest shtëpie do ta ngrejë lart figurën e Berishës dhe do ta kenë më problem Partia Socialiste dhe qeveria do ta kenë Berishën. Mënyra se si argumentoni duket sikur vendimi do të merret nga qeveria, nga ekzekutivi dhe jo nga gjyqësori. Absolutisht në mënyrë kategorike, këtu po çojnë ujë në të tillë mulliri, po çojnë, sepse në fakt Berisha gjatë gjithë kohës ka thënë unë do të mbroj kushtetutën. Në momentin që ato morën leje në parlament, Berisha thotë unë do ta zbatoj dhe do ta respektoj vendimin e gjykatës. Zvarritja që bën gjykata e bën për hesapet e veta, nuk e bën më për hesapet e këtë duhet ta kuptojmë. Pra kjo zvarritje nga 3 ditë për të përcaktuar një masë sigurie, për të marrë vendimin për një masë sigurie, nuk bëhen për hesapet e Berishës, bën për hesapet e gjykatës, thjesht e bindur. Ata dëgjojnë telefonata, dëgjojnë këshilla, sepse nuk duan të bëjnë autogol. Kush i këshillon? Ki do jetë... Mi, shiko... Si pas asaj që mund të dini, të thash në fillim. Të mendoni. Nëse nuk do kishte këshillime midis gjyqësorit dhe qeverisë, nuk do të kishte 60 ditë ushqim të prishur për opinionin publik shqiptar. Sepse kemi 60 ditë që gjykata nuk merr dot një vendim për një masë sigurie. Dhe kemi 700 ditë që gjykatat gjyqësori nuk merr dot vendim për një vul. Dhe unë thash, sistemi gjyqësor nuk kam problem me SPAK-un dhe as me GKKO-n. Problemin e kam me sistemi gjyqësor në tërsi, zvarritje pa fund për çështjet sensitive. Dhe kjo krijon bindje në opinionin publik se gjyqësori jon nuk merr një vendim. Ore ta marr më shtrembër ta marr. Sepse në një proces gjyqësor duhet kemi parasysh, në çdo formë, sido që të ndiqet, ka një palë të kënaqur dhe një palë të pakënaqur. E ketë vdekur atë punë, se do jepet vendimi në favor të njërës. Kush ka të drejtën e përcaktoi vetëm i Madhi Zot, sepse para 5 ditësh avokati do të më ndihmoj pak. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është liruar një person që në moshën 23 vjeç ishte akuzuar për vrasje. 48 vjet në burg. Dhe është liruar i pafajshëm. Nuk e di avokate ke dëgjuar. Ka pasur disa raste para 5 ditë. Jo, po kjo është e fundit. Edhe për një zonjë 48 vite është burgosur në moshën 23 vjeçare dhe pas 48 vitesh është liruar i pafajshëm. Pra, në këtë kontekst gjykata normalisht që do të japë një vendim. A do të japë në favor të Berishës, apo në favor të SPAK-ut, gjykata do japë një vendim. Pra do ketë një palë të pakënaqur. Ti jesh e bindur që SPAK-u, edhe nëse gjykata do të lejohet lirë, ose detyrim paraqitje, SPAK-u do kërkoj për sëri në apel që do t'i thotë që, shiko, po bëhet tolerime ndaj Berishës, i cili nuk njef SPAK-une, ka... Zoti Prenqin, na kaloj minutazhi, doja të ndalemi pak edhe tek zhvillimet që lidhen me ish ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj, mësohet se SPAK ka ushtruar kontrole tek Delta Pharma, pra kompani farmaceutike, dhe ka të bëjë me hetimet në lidhe me ish ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj. Kujtojmë që ky fundit është nën hetim për sterilizimin, me gjitha të, për një sër çështjesh koncesionesh, në kohën që ky drejtonte ministrin e shëndetësisë, ka pasur kallëzime pranë prokurorisë së posaçme. Amataj, çfarë është mësuar në lidhje me këtë çështje? Do të ketë edhe një kontroll personal të zotit Beqaj, ky i fundit është në një masë sigurie detyrim paraqitje, por ndryshe nga zoti Berisha e ka respektuar. Shiko, tani.
Zoti Beqe nuk akuzohet se ka marrë ilaçe në xhep edhe po ikën edhe po shkojnë për kontrollojnë ata. Ato çka pas për t'i bërë zoti Beqe ka pas një vit kohë edhe për t'i rregulluar provat dhe për t'i prishur dhe për t'i shtuar. Domethënë është rasti i kundërt i asaj çka po diskutonim deri tani. Pra nëse kishte një moment që arresti me burg apo dhe arresti në shtëpi do ishte më i përshtatshëm, do ishte kjo e zotit Beqe vetëm për një rast, se vepra ka ndodhur tani afër. Dhe mundësia është më e madhe ashtu si shtohet procedura për t'i prishur, për t'i prishur provat, është për 100 prishur, është për 100 milion euro dhe jo për 142 metra katror, thuj. Po, dhe jo, mundësia duke qenë se vepra është e kohëve të fundit dhe dëshmitarët në vetë parë janë ende në xhiro, llogaritë bankare janë ende qarkulluese dhe kontrata është ende e hapur, kjo është mundësia më e madhe për t'i prish provat, sesa mundësia e një ngjarje që ka ndodhur një VKM para 15 viteve. E thën në këtë sens. Por duket që në rastin e zotit Beqa, madje sot mos gaboj dhe krye prokurori i SPAK e pranoi që si mendon një prokuror nuk mendon një tjetër në rastin e zotit Beqa, megjithëse ka thënë unë isha ai që kam kërkuar që të rimeret qoftë edhe kjo masë e zotit Beqa, se mos harroni se kishte masë fare deri para një muaji. Por qoftë se do ketë diçka që mund ta penalizojë zotin Beqa, do jetë fakti i bashkëpunimit. Vetëm nëse vepra penale që ngarkon ndaj tij do futet në bashkëpunim me persona që tashmë janë në burg, ata ndoshta mund ta marrin me vete zoti Beqa. Po nëse zoti Beqa do vazhdohet dhe do gjykohet kështu vetëm siç është, kam përshtypjen se burgu për të duket shumë larg. Jemi në të kalim të minutazhit. Po, vetëm dy fjali. Kur dëgjova sot prononcimin e kryeprokurorit të SPAK-ut, zoti Domani, në lidhje me Beqën, kuptova që kjo e ngrëna e dardhave prapa shpinës kishte vend edhe në prokurori, sepse shpreja e Dumanit që ndryshe mendon një prokuror dhe ndryshe... Jemi prokuror, për zotë o thotë të mendojmë dhe arsyetojmë të gjithë njësoj. Njësoj, pra dhe të thotë që një prokuror mund të ketë arsyetuar ndryshe për zotin Beqa, ndërko që, si që tha avokati, ajo është një qështje e fresket, është 100 milion euro, nuk është përfitim i dhëndrit 141 metra katror. Dhe përdorimi i dy standardeve në procedurë për masat e sigurisë dhe pastaj për izolimin dhe për heqjen e drejtave, domethënë kjo tingëllon keq dhe e qon besueshmërinë, e ngre lart besueshmërinë e SPAK-ut dhe pastaj e përplas për toke në një qështje sensitive, dhe e gropos fare çështjen e gjykatave, të cilat me të vërtet janë treguar shumë të jo të ashpra në raport me ata persona që kanë hangër kumbla mbrapa shpinës kryeministit, kurse aty ku ka hangër kumbla një dhëndri, një ish kryeministri dhe ka hangër shumë pak kumbla, atje janë thartuar dhëmbët komplet. Sikur a keni numëruar dhe ju shumë pak. E shiko, unë flas me prova. Është provuar që ai ka përfituar 141 metra katror tok. Të tjerat i ka përfituar në marrëdhënie civile me kushrit dhe me përfituesit e tjerë të pronës. Kjo është shkruar në dokumentat e SPAK-ut. Unë nuk e mora në rrugë, unë e kam marrë tek dosja. Në këtë kontekst, por procedurat për t'i hapur rrugë dërgimit të destinacionit të këtij kompleksi për një çështje avokati favorizim nga vjerit e këdhëndrit. Po pse? Shiko tani, favorizimi i 100 milion eurove, e kupton, për një proces për cilin ishte investuar vite më parë dhe ishte kërkuar dhe argumentuar nga ministra pasardhëse e Beqës që kur ishte drejtore e qendrës spitalore Nën Tereza, që qendra e sterilizimit duhet vënë në punë, sepse ishte investuar disa milion euro. Këto ja dhana të qendrë, i dhanë dhe energji elektrike, ujë, shpenzime të tjera, i dhanë dhe 100 milion euro dhe e bën tendrin e sterilizimit. Unë këtë po them. Në këtë fazë, mendoni se po bëjë dhe unë atë pyetjen që i shtruan gazetarët, ka polemika rreth amnistimit të mundshëm të Beqës që ja bën sot zotit Dumani? Unë e di që s'ka amnisti për personat që janë në hetim. Ja, amnistim. Amnistim politik. Figurativisht. Shiko, e kuptova atë pyetjen tuaj, po dosha të los me situatën, sepse nëse ne do të vazhdojmë të amnistojmë politikisht dhe juridikisht ministrat të cilat me dashje kanë abuzuar me fondet publike, që nuk janë pak, se kontrolli i shtetit kanë nxjerrur rreth 8 miliard abuzime në raportet e përvitshme të kësaj qeverie, dhe 8 miliard euro e ndëruar janë baras me dy buxhetet qeverisë shqiptare deri para 2 viteve, se ka që ishte 4 miliard deri 5 miliard.
ka qenë buxheti. Në këtë kontekst, është shumë e turpshme që drejtësia e re të mos hetoj këto ngjarje, për të cilat fajtorët janë në karrike dhe e dëmtojnë çdo dit interesin publik dhe taksa pagusit shqiptar. Kjo është emergjencia. Pra, nëse du të merrem me një problem emergjent, është du të heqim atë të keqe e cila dhe aktualisht e gryen çdo dit dhe han kokën e shqiptarve. Dhe ata që han kokën e shqiptarve janë këto që abuzojnë me koncesionet e sterilizimit, me koncesionet Ministrinë e Shëndetësisë, Ministrinë e Transporteve dhe Urbanizimit. Më qartë, ju mendoni se duhen marrë me qeverinë një herë dhe më pas me opozitë. Paralelisht, por të goditët më shumë korrupsioni i cili vepron aktualisht. Zoti Prenqi, Zoti Amata, e shumë kënaqësi t'ju kisha në breaking. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare.